Në përfundim të mbledhjes së kryesisë grupit parlamentar dhe kolegjit të kryetarëve është rënë dakord ngritja e një grupi prej 3 deputetësh, të cilët janë mandatuar për të biseduar me grupin e rithemelimit për çështjen e gjetjes së gjuhës së përbashkët për një kandidat të Partisë Demokratike. Ky grup do të përbëhet nga Gazmend Bardhi, Merita Bakiu dhe Flamur Hoxha. Gjithashtu forumet e PD zvendosen afatin e këtij komunikimi deri ditën e premte. Mopar kreu i grupit parlamentar Alibeaj në një dalje për gazetarët pas mbledhjes së kryesisë dhe grupit parlamentar të PD është shprehur se ndihet drejtues dhe ushtrues i detyrës së kryetarit që prej se ish kryedemokrati Lulzim Basha dhe dorëheqjen